E gjithë bota tani është me sy e vesh në zhvillimet e fundit që po ndodhin mes në luftën që tashmë ka nisur në Izrael dhe për të na treguar më shumë rreth asaj se si po përjetohet atje. Do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë një shqiptar i cili prej vitesh jeton dhe punon në Izrael dhe tashmë edhe kjo situatë e konfliktit e ka gjetur pikërisht atje dhe po flas për zotin Dritan Tershanën, të cilën e kam në lidhje të drejtë për drejtë. Përshëndetje zoti Dritan, faleminderit shumë që jeni me ne sot. Përshëndetje dhe mirëmbrëmje. Zotri Tershana, na tregoni në cilin vend fillimisht jeni edhe për neve shqiptarve pjesa luftës gjithmonë na sjell kështu po them ankthe gjitha këqia të mundshme se ndoshta që nuk kanë kaluar edhe shumë vite edhe kujtimet e kemi të freskëta po si po e përjetoni ju personalisht luftën atje. Tash po i tregoj, unë jetoj në Beersheva, është një qytet në jug të Izraelit, rreth 100-110 kilometra poshtë kryeqytetit Tel Avivit, rreth 40-45 kilometra nga rripi i Gazës, ku ka ndodhur gjithë këto probleme. Dhe është vërtet ajo që po thoni ju. Ju e keni më shumë se kush të freskët. Keni kaluar mbi supet tuaja. Unë jam prej shumë vitesh këtu në Izrael, por kontakti me Shqipërinë e ruaj. Shkoj e vi shpesh, mos them një herë 2-3 muaj në Shqipëri. Ne po e përjetojmë në mënyrë të dhimbshme, por kjo nuk do të thotë që nuk jemi të fortë. Para një ore sa kam marrë në shtëpi, në moment që po isha në shtëpi, ranë sirenat, direkt u futëm në dhomën e sigurisë. Apo çdo apartamenti ka një dhomë sigurie, në mos brenda apartamentit. Nuk është problemi kjo, se me raketat ka kush mendon se është mbrojtja kundër ajrore, e cila i neutralizon qynë ajër dhe bën shkatrimin pothuajse të plotë të tyre. Problemi është tek lufta në terren, tek ajo që ndodhi, tek ajo masakër, tek ajo katër orë që mund ta quajmë, pothuajse quhet mund të arrisë në përmasa një pogromi. Në ditën e parë, ku me thënë drejtën Izraeli që doj, për shumë arsye të cilat po hetohen dhe do të hetohen vazhdim, po nuk është koha me folë për këto, koha është që të mbledhin fuqin, rekuperojnë sa më shumë dhe që moment që flasim është rekuperu komplet zona ku ndodhen 24-25 fshatra ose kooperativa që i quajnë këtu kibuce, ku kanë ndodhur dhe sot e kësaj dite kanë gjetur akoma kufoma. Sot për të parë janë lejuar trupat televizive të shumë shteteve të botës, të vinë të shohin nga afër. Ai gjë që ka ndodhur atë, ata kanë parë me sytë të tyre një masakër të vërtet. Është pothuajse e njëjtë me atë që ka ndodhur në Buça, pothuajse e njëjtë, në mos përmasa shumë më e me atë që ka ndodhur në masakrën e Reçakut, që e keni shumë freskët, me keq që sjell kujtim. Dhe të vjen keq sepse janë vrarë civil, janë rreth 850 civil, në mos 1000. Ndërkohë që numri i ushtarëve, i policëve që qenë në frontin e parë, që morën goditë e parë, nuk i kalon më shumë se 125 vetë. Për masat e luftës sa vinë dhe shtohen, momentalisht aviacioni Izraelit kryen bombardime në Gaza, shlajmëruan gjithë popullsia e Gazës të largohen, drejt Egjiptit, drejt ku të munden, po kryesisht nga Egjipti. Ky mbrëm ka fillu një blokadë nga deti, nga toka, sepse që ta dini juve Gaza për çudi dhe për ironi të fatit, e merë korentin, energjin elektrike, ujnë e pishëm, kanalizimet, hekurin, qelikun, fuqin punëtore, e merë nga Izraelit gjitha, që detyruar në një marrëveshje të shumë vite më parë, që duhet ta furnizojnë. Momentalisht kanë zgjedhur ta bëjnë të bllokat, që ta kenë sa më të lehtë për të futur trupat toksore. Dhe detyrojnë shtetin ose ato pjesë të Hamasit, që paktën që nuk identifikohen me Hamasin, të largohen. Kjo është një panoramë. Po, shumë e qartë. Është e izoluar, a ka edhe në qytetin e juaj konflikt kaq të shprehur, apo them, në vendin ku jeni jo e vazhdoni jetën ma e ca mundeni normalisht, sepse nëse nuk gaboj, tha që pak më herët jeni kthy nga puna, pra do thot nuk është ndalë gjithçka, apo jo? Nuk është ndalë gjithçka, shkollat janë ndaluar për momentin, dhe përrjedhoj dhe nënat me fmi, nënat që janë të atyre fëmijëve, nuk para shkojnë punë, në punë punohet me një fuqiste të reduktuar, plasë për masën 78%, nuk është, në të në qytetit në pak nuk kemi tila probleme, përveç se zonave që janë kufitare në një radius për 20-25 km, janë detyruar njerëzit të rinë në për shpia, sepse
akoma edhe sot, pak të ndejt dje, ka pas akte diversioni ose mesak, nga to terroristi kishin ngelur pa u rikthyer dot në rripin e Gazës, dhe në pamundësi për të kthyer, janë kapur, janë asgjësuar, ose janë arrestuar nga forcat izraelite, dhe po hetohen. Për momentin, çdo gjë është e qetë në dukje, para një stuhie të madhe. Zotëri, bëhet fjalë. Po. Vazhdoni, mund të vazhdoni. Bëhet fjalë për të futë fuqimisht dhe masivisht luftë, kanë mobilizuar 360.000 rezervistë, që është forca më goditëse, më elitare dhe më e pjekur dhe më eficiente në të tilla raste. Izraeli ka treguar vetë në raste të tjera dhe është momenti që të evidentoj veten e vetë si një fuqi e fortë, ushtarake. Bështetin e ka të madhe, si asnjëherë tjetër, edhe nga shtetet euroatlantike, edhe nga shtetet bashkuarat Amerikës, është shumë e rëndësishme për Izraelin, që ta kenë si support, qoftë moral, qoftë ushtarak, qoftë politik, në arenën ndërkombëtare. Sepse kanë të drejtën e mbrojtjes vetes, kanë të drejtën e mbrojtjes civil vetvet, sepse është kryer një sulm, është kryer një gjenocid, është kryer një masakër. Unë disponoj video të cilat janë shumë rënqetëse, janë të tmerrshme, janë vrarë civil. Janë marrë njerëz pengje, midis tyre janë dhe 11 shtetas amerikan, Argentinas që kanë qenë dhe punonin për këto fshatra. Dhe në një farë mënyrë involvojnë direkt dhe shtetet e bashkuara të Amerikës që kanë shprehur interes për të negociuar për të kidnapuarit, për të marrë peng. Kjo është situata në momentin. Ato kërcënojnë. Po. Zoti Dritan, në luftë është një shprehje që thuhet që të gjithë janë të humbur, nuk ka fitues në luftë. Është kështu një shprehje një majori, po gjithmonë është një, po e them kështu, një arsye që gjithmonë të mundohet të gjendet paqja, por më intereson të pys, besoj që keni shumë miq pasi jetoni atje. Cila është perspektiva e popullit të Izraelit në këtë rast aty ku jetoni ju? Si mendoni që mund të rregullohet? Unë di që është një pjesë politike shumë e madhe që është mbi nesh, kështu po e them, po a na tregoni pak perspektivën e vetë qytetarëve atje? Qytetarët tu, shtetit Izraelit, janë shumë patriot, janë shumë njerëz me moral të lartë, edhe pse ditë e para ra morali, sot çuditërisht, sot për ditë e katërt, luftës e tretë, e katërta, është ngritur moralin maksimum, njerëzit janë shumë motivum, familjarët kanë çuar bitë të tyre, mitë të tyre, vajzat e tyre i kanë çuar në luftë, dhe nuk kanë zgjidhje tjetër, sepse Izrael duhet me dhe mos ta fitojë këtë luftë. Sepse siç ka thonë i famshëm ambasador William Walker, disa çaste, disa momente në histori, disa momente shënojnë historinë e një kombi. Dhe ky është momenti që Izraeli tregoi dhëmbët e vetë, tregoi dhe të mbrojë veten, sepse diskutohet është në humner e ardhmja e shtetit Izraelit. Kjo që janë detyruar, e di si thonë këto, ne nuk kemi shtet tjetër, ne nuk kemi më 10 tjetër. Ky është shteti ynë dhe do ta mbrojmë me çdo kusht, edhe pse jemi tradhuar nga të gjithë palët në armiq. Jo më shumë se sot dhe dje, sidomos sot, kanë filluar nga cmimin e kukëfiri me Libanin. Dje, u vran 4 militant që nuk e pranon që janë Hizballahs, po janë gjihadit islamik, por që në një farë mënyrë që involvu me direkt dhe Hizballahja, sepse pa okej miratime të tyre, ti nuk mundet futesh në zonën Libanit jugut, ku kanë granatuar me kundër ajror, kanë granatuar një pjesë të atyre fshatrave veriore të Izraelit. Kjo është dhe frika me madhe që të ruhet dhe kufiri verjor, ndërkohë të japin dhe kundër përgjigjen dhe përgjigjen merituar Gazës, Hamasit, që fatkeqësisht kanë marrë peng një popull prej 2 milion banorësh, që është populli azat, populli Gazës, dhe e mbajnë peng një farë mënyre duke futur në luftë dhe duke, sepse konsekuenca gjithmonë i hanë popullësh.
Për fund, dua të flas për juve personalisht. E marr me mend që familia juaj në Shqipëri duhet jetë e shqetësuar krejt kohën sa i përket sigurisë dhe mirëshenjes së juaj. Ndërkohë kemi parë edhe raportime që shumë shqiptar janë evakuuar nga zonat e luftës, janë rikthyer në vendlindjet e tyre. Ju keni vendosur të qëndroni, keni në plan të largoheni, çfarë janë përshtypjet personale në këtë aspekt? Çfarë janë komentet e familjarëve të tu? Atëherë, unë çdo moment për të bërë një sqarim. Shqiptar të Izraelit, shqiptar e Izraelit nuk janë kthyer në Shqipëri, janë kthyer ato shqiptar që punojnë, që janë shqiptar të Shqipërisë, Maqedonisë Veriut ose qoftë të Kosovës, që punojnë ose studiojnë shtetin Izraelit, që kanë pasaportë shqiptare, unë jam kontakt vazhdueshëm me ambasadën shqiptare në Tel Aviv, të cilët bëjnë mendimin e tyre, me ndikimin e tyre, bëjnë të mundur rikthimin e disa adetarëve tanë në Shqipëri. Kam miqë shok, kam familjarë në Shqipëri, unë jam nga Tirana vet, shkoj e vi shpesh, më kanë marrë në telefon, janë shqetësuar në moment, ja zhurmojnë me situatën, shtypin barë botëror, shprehje asnjëherë tjetër dhe është i fokusuar tek ajo që po ndodh në Izrael. Qofse deri dje ishte në Ukrainë, sot çuditërisht vëmendja ka shkuar në Izrael. Para dy javësh që janë në Kosovë, para 10 ditësh që janë në Kosovë, e kështu me radhë. Janë disa vatra që po hapen dhe duket sikur është dorë e madhe që lëviz gjithë ato gjëra këtu. Urojm. Nuk kam ndërmend kthehem në Shqipëri, nuk kam ndërmend, unë drejtoj punoj këtu, shkoj e vi, mua interes kisha planifikuar shkoj në Shqipëri pa pas lidhje për një arsye personale. Nuk është kjo arsye, më thënë, po nuk trembemi. Momentalisht qytetin tonë është qetësi, qetësi relative, sepse për te 20-25 km janë bi nëna që të luftojnë dhe që do kontribuojnë qoftë edhe me jetën e tyre për ta mbrojtur dhe ky është motivim që thënë ne do të japim jetën për shtetin izraelit. Janë shumë motivuar. Më thënë, unë jam këtu me sy në vesh, jam nga televizori, shoh lajmet edhe çast, jam i updituar në çdo moment. Dhe e shoh të reagim, ajo që nuk ishte ditën e parë, nuk ishte ditën e dytë, ku ndodhën ato masakra. E morën veten direkt, kanë mobilizu shumë ushtar, shumë rezervist. Dhe besoj që është çështje 2-3 javësh, sipas gjithë ekspertëve të luftës, sipas gjithë ekspertëve në panelet televizive, kjo është koha që mund zgjasë lufta, sepse asnjë nuk e don lufta, siç e thatë, të gjithë janë të humur në luftë. Se edhe futja toksore që ata kërkojnë me domos, populli kërkon akmarrje. Nëse nuk ka familje që mos këtë lënë binën, është njohurish, kushurin. Unë personisht në fabriku punojnë dy vetë, një vetë një familje kanë rëmbyrë, ka qenë rrugë si për duke këthy, kanë dalë për pare, kanë rëmbyrë. Sot e kësa dite nuk djetë fati ty, që në origjinë ruse. Kurse një tjetër, një elektricist, nërmajës tonë, ka dëgjuar që tëna, ka dalë edhe nga hapë derën, të ka i qytes e kanë ekzekutuar në moment. Pas një motiv. Marë parasysh krejtë raste, neve në ambetet që të dëshirojmë shëndet, si jesh i sigurt, edhe shpesoj që krejtë kjo të marë fund sa më shpejt që tjetë e mundur, në mënyrë që paqja të rikthehet në të dyja vende. Faleminderit shumë faleminderit. I përcjell dashurinë më të madhe Kosovës. Gjithashtu edhe ne. Dashur Kosovën, kam qenë Prishtinë, Prizren. Të presim prap, të presim. Besoj që ne më së miri e kuptojmë këtë gjendje, kështu që shpresojmë që sa më shpejt rregullohet. Pra ne edhe shënova pak më parë e paralizova me masakrën në Rrçarku. Është vërtet. Tamam, ajo që ka ndodhur edhe këtu. Faleminderit. Në përmasa shumë më të mëdha. Faleminderit, shpresoj të rregullohet. Faleminderit shumë për respekt. Faleminderit shumë.